Kryetari i Preshevës Shqipërim Arifi ka thënë se deputeti i Kuvendit të Serbisë Shaip Kamberi dhe kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar Nevzad Lutfiu gjatë takimit me presidentin serb Alesandër Vuçiç nuk kanë folur asnjë fjalë për pasivizimin e shqiptarëve në Luginë të Preshevës. Kamberi dhe asistenti i tij lokal, kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar, janë takuar me presidentin e Serbisë. Ata që bëjnë skifter në Kosovë dhe pula në Beograd nuk kanë thënë asnjë fjalë për pasivizimin e shqiptarëve në Luginë të Preshevës. Turp shkroi Arifi në Facebook. Kryetari i Partisë për Veprimet Demokratike, Shaip Kamberi, në mbrëmje një postimi në Facebook, njoftoi hënën se në kuadër të konsultimeve për themelimin e qeverisë së re të Serbisë, takoi presidentin serb Alesandër Vuçiç ku prezantoi një gamë të gjerë të kërkesave të komunitetit shqiptar në Luginën e Preshevës. Takimi mes Kamberi dhe Vuçiç nisi mbështesën e së hënës, ndërtesën e sekretarit përgjithshëm të Serbisë në Beograd. Deputeti vetëm shqiptar në parlamentin e Serbisë ripërsëriti se përfaqësuesit politikë të shqiptarëve nuk janë të interesuar për asnjë pozitë në nivel qendror, por konsiderojnë se avancimi të drejtave të shqiptarëve që banojnë kryesisht në pjesën jugore të Serbisë është interesi vetëm dhe ai do të fillojë nga institucionet shtetërore të nivelit lokal e rajonal. Qasja e shtetit ndaj shqiptarëve duhet të ndryshojë, shkroi Kamberi, derisa listojë një sërë çështjes që sipas tij duhet të jenë prioritete qeverisë së Serbisë në drejtimin e Partisë Progresive Serbe, duke filluar nga zgjedhja urgjente e rastit të mjekëve të diskriminuar në Preshevë deri te integrimi i shqiptarëve të kualifikuar në policinë shtetërore serbe.